Mbreti Charles III bën lëvizjen urgjente. Ja çfarë ndodhi vetëm një ditë pas funeralit të mbretëreshës. Mbreti Charles III ka fluturuar drejt Skocisë vetëm një ditë pas ceremonisë varrimit të nënës së tij, mbretëreshës Elizabeth II. Ai u largua nga aeroporti Aberdeen pasi fluturoi nga Raf Northolt në perëndim të Londrës. Fotot tregojnë mbretin në pjesën e pasme të një makine tip Audi duke u larguar nga aeroporti skocez. Nëna e tij, mbretëresha Elizabeth, u varros në të njëjtin vend ku prehej bashkëshorti saj Princi Filip në një ceremoni në kapelën e Shën Gjergjit në Windsor.